Arsimimi pranë shkollës së mesme teknike ekonomike i Sufgjata në Korç ju krijon të gjithë nxënësve mundësinë e punësimit që gjatë kryerjes së kësaj shkolle, ndërsa certifikata e marrë pranë kësaj shkolle në përfundim të studimeve njihet brenda dhe jashtë vendit. Kjo shkollë ofron 5 drejtime studimi, që janë hoteleri turizëm, teknologji ushqimore, shërbime social-shëndetësore, tekstil, konfeksion dhe ekonomi biznes, të gjitha mjaft të kërkuara nga tregu i punës sot. Drejtoria e kësaj shkolle Tatiana Mero thotë se tashmë në prag të nisjes së procesit të regjistrimeve, nxënësit por edhe prindrit duhet jenë të qartë për benefitet e kësaj shkolle, duke i drejtuar fëmijët e tyre drejt një të ardhme të sigurt dhe marrjes së një profesioni. Ne ofrojmë 5 profile ose drejtime, jo profile, por drejtime. Është drejtimi hoteleri turizëm, drejtimi ekonomi biznes, drejtimi teknologji ushqimore, drejtimi shërbime sociale dhe shërbimi tekstil konfeksion. Janë 5 drejtime të cilat janë të tregu të punës, i kërkon tregu i punës, janë 5 drejtime të cilat mund të frekuentohen nga vajza dhe djem, profesione shumë të mira për vajza dhe djem, janë 5 drejtime të cilat ju japin mundësi shkollimit të lartë të gjithë fëmijëve, janë 5 drejtime të cilat ju japin mundësi edhe për të shkuar kudo në botë me certifikatën që jep shkolla, ju njihet për profesionin që kanë marrë. Ne aktualisht jemi duke filluar procesin e regjistrimit dhe unë ju falenderoj që po jap këtë intervistë për të ndërgjegjësuar dhe për të informuar edhe prindit, sepse në këtë moment është shumë e rëndësishme jo vetëm vendimarrja nga fëmia e klasës së 9, por më shumë nga prindi i fëmijës, sepse siç e din prindrit mbas e kanë marrë informacion edhe në media që regjistrimi bëhet online. Ne kemi informuar edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe për çdo gjë që do të kenë, për çdo paqartësi, unë do doja t'ju thosha prindërve dhe fëmijëve të mos konfuzohen, mund të vinë pranë ambienteve të shkollës, sepse shkolla do të jetë e hapur çdo ditë, do të ketë persona që do të ndihmojnë mësues, staf që do të ndihmojnë për t'i sqaruar dhe për t'i mundësuar që të bëjnë aplikimin. Dhe besoj se procesi do të shkojë shumë normalisht. Drejtoria Mero thekson se drejtimet që ofron kjo shkollë janë mjaft të kërkuara nga tregu i punës, pasi sipas statistikave deri më tani rreth 80% e nxënësve janë të punësuar, ndërsa edhe shumë prej tyre që kanë shkuar jashtë shtetit pas përfundimit të shkollës e kanë gjetur veten në profesionin e marrë në këtë shkollë. Aktualisht pothuajse 80% e nxënësve janë të punësuar. Janë një pjesë nxënësve kanë shkuar dhe në emigracion, disa punojnë pikërisht në profesionin për të cilin kanë mbaruar, certifikata ju njihet, më shumë shkojnë në vendet Gjermania, kemi nxënës në Gjermani, në Itali, në Greqi kemi shumë nxënës që kanë shkuar, por dhe të gjithë nxënësit e tjerë që nuk kanë shkuar jashtë shtetit janë këtu të punësuar në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Korçë. Për herë të parë këtë vit, regjistrimi do të kryhet vetëm përmes portalit qeveritar e Albania. Për çdo paqartësi apo edhe për të ndihmuar për aplikim, mësuesit e shkollës së mesme teknike ekonomike i Sufgjata në Korçë do të jenë aty çdo ditë gjatë gjithë periudhës së kryerjes së regjistrimeve.